dhe Uezuri Poshtë publikohet momenti kur zjarfiksit shpëtojnë shqiptarin. Një person është nxjerr i gjallë, nga një kanal në Kamenic. Sipas mediave vendase mësohet se shtetasi ishte i bllokuar në një kanal si pasojë shembjes së dhërave. Mësohet se zjarfiksit mbërritën në vendin e ngjarjes dhe më pas i intervenuan për të shpëtuar personin që kishte mbetur i bllokuar në kanal. Në rrjet po bën xhiro edhe video momentit kur zjarfiksit po punonin për të hequr dheun dhe për të nxjerr jashtë tetasin. Fal informimit në kohë dhe intervenimit të shpejtë nga zjarfiksit, arritën të nxirret i gjallë një person i bllokuar nga shembja e dheut në një kanal. Ne nuk ndalemi kur lodhemi, ne ndalemi kur mbarojmë, shkruhet në postimin e publikuar nga zjarfiksit.